Gjatë 3 muajve të fundit të vitit të shkuar, turistët kanë shpenzuar në Shqipëri rreth 1.1 miliard euro, duke konfirmuar kështu trendin mjaft pozitiv të sektorit, të nisur që prej 2 viteve të kaluara. Shifrat e 3 muajorit të fundit të vitit konfirmojnë një rekord historik absolut për vitin 2024. Nëse marrim në konsiderat 12 muajt e vitit, të dhënat më të fundit zyrtare nga Banka e Shqipërisë tregojnë se të huajt në Shqipëri kanë shpenzuar një shifër rekord prej 4.99 miliard eurosh në total. Nisur nga shifrat e tjera të Instat në vitin 2024, numri i shtetasëve të huaj që kanë hyrë në territorin shqiptar regjistroi në gati 11.7 milion. Kështu sipas shifrave të Bankës së Shqipërisë mund të gjejmë se sa ka shpenzuar mesatarisht një turist i huaj në Shqipëri. Sipas llogaritjeve rezulton që shpenzimi mesatar për person ka qenë rreth 426 euro. Por niveli rekord shpenzimesh raportohen edhe nga shqiptarët jashtë me 2.7 miliard euro për gjatë vitit kaluar. Vetëm për gjatë 3 muajorit të fundit të vitit, shpenzimet e shqiptarëve jashtë u regjistruan në 612 milion euro. Gjithsesi, bilanci neto mes shpenzimeve të turistëve në Shqipëri dhe shqiptarëve jashtë fiksohet pranë rreth 2.3 miliardë eurove, që është niveli më i lartë i regjistruar ndonjëherë nëse analizojmë të dhënat që nga viti 2008. Nëse bëjmë një projekcion të thjeshtë se sa kanë shpenzuar shqiptarët jashtë vendit për person nisur nga të dhënat e daljeve të shtetasve, mund të themi se vlera përllogaritet në 342 euro për person. Këto shifra konfirmojnë se paratë e shpenzuara nga turistët këtë vit janë pa diskutim një arsye e qëndësishme që mund të ndikojnë në zhvlerësimin e euros dhe që shton frikën për një rënje të mëtejshme të monedhës së përbashkët europiane.